28-29 nëntori janë dy ditë rëndësishme për të gjithë shqiptarët. E thuaj se të gjithë i festojnë ato në forma nga më të ndryshmet, por festa e realizuar për ditën e flamurit në ambientet e një fasonerie në Patos ka qenë unikale. Në ambientet e firmës Musaj Z SHPK u vendosën mbi 2000 flamuj dhe të gjithë punonjësit ishin veshur nga kompania me veshje me simbolet kombëtare. E themeluar 4 vite më parë nga Zeni Musaj, kjo kompani ka 180 të punësuar dhe operon në prodhimin e koleksioneve të ndryshme, të këpucëve, sandaleve, çizmeve e të tjerë. Zeni Musaj ka edhe një mesazh urimi për të gjithë shqiptarët. Shuar festën e 28 nëntorit, festa për flamurin, festa më e bukur dhe më e madhe në Shqipëri. Kënsuar të gjithëve. Firma Musaj Z SHPK operon në fushën e fasonerisë. Me klientë të njohur të tregut europian, firma më të mira të tregut italian, gjerman e zviceran.